Policia greke është vënë alarm pas arratisjes së një të burgosurit shqiptar nga burgu i Nafplios. 40 vjeçari që sipas mediave greke është Tredi Alkibiadi, vuante dënimin prej 20 vjetësh burg për pjesëmarrje në organizatë kriminale dhe grabitje me armë. Policia ndodhet në gatishmëri për gjatë kufirit greko-shqiptar, pasi dyshohet se i dënuari mund të përpiqet të hyjë në Shqipëri. Ministri grek i drejtësisë Kostas Karagunis kërkoi një hetim paraprak për këtë ngjarje, ndërsa dyshohet se i burgosuri mund të jetë rrëmbyer. Dy personat armatosur sulmuan katër oja dhe shoqëruesit gjyqësor të burgosurit në oborrin e spitalit të Nafplios, ku ai kishte shkuar për të mjekuar disa plagë në dorë. Ata kërcënuan me të shtëna në ajër dhe e morën 40 vjeçarin në një makinë Audi. Nuk dihet nëse personat që morën të dënuarin ishin bashkëpunëtor apo armiq të tij, dhe nëse bëhet fjalë për një plan të kujdesshëm arratisje apo për një rëmbim të dënuarit.